I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak tha të enjtën se nuk mund të ketë normalizim të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës e Serbisë pas zbatim të marrëveshjes për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Zoti Lajçak i bëri këto komente në përmbyllje të vizitës së tij në Prishtinë, e cila ndodh në një kohë kur vazhdimi i procesit të bisedimeve mbetet i paqartë për shkak të mospajtimeve rreth çështjes së asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Kosova ka premtuar për kushtimin e saj, Kosova e ka nënshkruar marrëveshjen, Parlamenti i Kosovës e ka ratifikuar atë, kështu që Kosova duhet ta zbatojë këtë marrëveshje dhe është pjesë e procesit, është pjesë e negociatave. Kështu që kur disa politikanë po thonë se çështja është e mbyllur, do të thotë se ata nuk dëshirojnë të hapin tekstin dhe as ne nuk po kërkojmë të hapim tekstin, ne po kërkojmë zbatim, tha ai. Zoti Lajçak tha se e kupton ndjeshmërinë e kësaj çështjeje dhe faktin që në Kosovë është marrë me shumë emocion, por theksoi se gjykata kushtetuese në mendimin e vitit 2015 për asociacionin nuk ka thënë se i njëjti nuk duhet të krijohet fare. Gjykata ka thënë se asociacioni duhet të themelohet në bazë të vendimit të saj, kështu që hapi i radhës duhet të jetë diskutimi mbi statutin dhe kjo është ajo që ka ne presim. Asociacioni është pjesë e marrëveshjes gjithëpërfshirëse, marrëveshja do të fillojë së zbatuari pas nënshkrimit. Kjo do të thotë që zbatimi i marrëveshjes së asociacionit do të fillojë pas nënshkrimit të marrëveshjes, por hollësitë e marrëveshjes duhet të jenë pjesë e negociatave, sepse nuk mund të lejojmë asnjë paqartësi të mbetet deri në momentin e nënshkrimit të marrëveshjes, tha zoti Lajçak. Serbia kërkon që në bisedimet e lehtësuara nga Bashkimi Evropian të diskutohet për këtë asociacion, ndërsa Kosova thekson se kjo çështje është mbyllur me marrëveshjet ekzistuese të vitit 2013 dhe 2015. Autoritetet në Serbi kanë paralajmëruar mundësinë e tërheqjes së përfaqësuesve të komunitetit serb nga institucionet e Kosovës në rast se nuk zbatohet marrëveshja për asociacionin e komunave serbe sipas marrëveshjes së nënshkruar në vitin 2013. Por zoti Lajçak tha sot në Prishtinë se politikanët serb nuk kanë nevojë të tërhiqen nga institucionet e Kosovës, sepse zyrtar të kësaj të fundit janë pajtuar gjatë takimeve me zotin Lajçak se do të diskutojnë për asociacionin. Serbia kërkon që ky mekanizëm të krijohet sipas marrëveshjes së arritur në vitin 2015 që parashet përgjegjësi të gjera në disa fusha, por gjykata kushtetuese e Kosovës kishte gjetur shkelje të shumta në marrëveshje dhe sipas opinionit të saj, asociacioni mund të krijohet vetëm sipas kushtetutës dhe ligjeve të Kosovës. Serbia kërkon ndryshime në kushtetutën e Kosovës për të mundësuar kalimin e më shumë përgjegjësive ekzekutive tek asociacioni i komunave me shumicë serbe, por Kosova kundërshton çdo ndryshim që do të jepte përgjegjësi ekzekutive një asociacioni të tillë. Kryeministri Abdullah Hoti pas takimit të martën me zotin Lajçak tha se Kosova ka marrë garanci dhe mbështetje nga partnerët e saj që asociacioni i komunave me shumicë serbe nuk do të ketë kompetenca ekzekutive. Analistët në Prishtinë ndërkaq thonë se vazhdimi i bisedimeve mbetet i paqartë dhe se kërkesa për të diskutuar çështjen e asociacionit të komunave me shumicë serbe mbetet sfide madhe, e cila mund të diskutohet vetëm në funksion të njohjes reciproke Kosovë-Serbi. Zoti Lajçak njoftoi të enjtën se nga Prishtina do të udhëtojë për në Beograd, ku do të takohet me presidentin serb Vučić dhe me zyrtar të tjerë, duke shprehur bindjen se do t'i presë përfaqësuesit e të dyja vendeve në Bruksel për vazhdim të bisedimeve, siç tha ai, shumë shpejt. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.